Marko Prelec, analist i lartë në grupin ndërkombëtar të krizave, deklaroi se qeveria e kryeministrit të Kosovës Albin Kurti i ka përmbushur pjesërisht pritjet e tij. Prelec tha se nuk pret marrëveshje të rëndësishme mes Kosovës dhe Serbisë me 2022, edhe për shkak se Kurti dëshiron të mos sjellë prioritet këtij procesi. Ai beson se Kosova do të ishte mirë që ta provonte se çfarë mund t'i ofrojë iniciativa rajonale Ballkani i Hapur. Sa i përket sundimit të ligjit, Prelec deklaroi për Radio Evropa e Lirë se qeveria e Kurtit duhet të ketë kujdes që luftën kundër krimit të mos e bëj mbi baza e